الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا اللهم أمين الله نفرندروي Përshëndetjet, Muhammed Mustafa, si e tërgoj dhe adresoj familjes tina, shokve tina dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasion rrugën e ti të ndryqushme derin ditën e gjykimit, Allahumma amin. Fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e banorve të xhenetit dhe përshëndetjen më të mirë, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ju dëshiroj mirëseardhje dhe juve xhamatlit të nderuar dhe fillimisht hoxhës i cili ka pranuar ftesën dhe ka ardhën e ka zbukuru me xhlisin dhe xhamien ton, një ashtu edhe juve të cilët keni gjithë kohë dhe keni arma, keni ndërru neve, për edhe hoxhën me prezencën e juaj, lusë Allahun që gjithë gjohët të cilin juve keni bërë diri këtu, Allahun t'ja shkruje ka një sebat dhe t'ja upshlin nga një mëkat. Pa dishim që me xhlisit më të mira jenë me xhlisit ku përmendet Allahu subhanu wa ta'ala, përmendet emri pejgamberit ton alayhi salatu wa salam, dhe dije që në ato me xhlise i rëthojnë me laqët dhe Allahu i përmente arshi alaja dhe Allahu i opranon lutjet e tyra ndaj lusë Allahum që Allahu të nabojmë neve dhe juve nga banorët të gjennetit dhe të nëmbrojnë nga zjarëmi gjennemit po më bërko i dëshiroj hoxës mirë se arde dhe Allah i shpërblev që në zëher në përgjigjet pozitivisht në ftesat tona ndaj Allahu i shpërblev për mundin dhe kohën që ka gjenë që të në nderoj neve dhe juve jop në fjallën hoxës Allahum dhe إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى أفلن دروهم وطن بريتين ديهم دفالي كركوهم صلوات ذا سلامتون يا درغم داشوريتون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Pastaj shfrytëzoj rastin që spari hoxhën e kësaj xhamie, këshillin e kësaj xhamie, xhamatin e kësaj xhamie dhe gjithë ata të cilët kanë ndajt kohë që ti kalojmë disa minuta së bashku, lusë Allahun Azza wa Jall që ashtu siç na ka tubuar në këtë vend, në Xhennetul Firdaus të na bashkon. Amin. Vëllezër nderuar, nuk ka dyshim se unë jam sot këtu pranë jush që ti them disa fjalë të cilat nuk janë të reja për ju, të cilat jo që nuk i keni dëgjuar, jo që hoxha apo hoxhallar tjerë nuk i kanë spjeguar, me gjitha te duke u këthyër dhe mbështetur në fjallën Allahut Azza wa Jall, i cili thot, wa dhekir, fa inna dhikra tenfaul mu'minin, dhe përkujta, se përkujtimi ju banë dobi besimtarve, duke u mbështet në këtë ajet. Do të mundohemi që t'i kalojmë disa qaste me fjalët e Allahut Azza wa Jall dhe fjalët e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam
na njoftojt gjithë dhe për një dit e cila është një dit e madhe në të cilën njerëz do të rinjallën njerëz do të dalin para Allahut Azza wa Jall në atë dit që djeli do tjetë mbi kokat e tyre në atë dit që njerëz do t'i mbulojnë djersët e tyre në atë dit që vështirësia e njerëzve do tjetë e madhe para Allahut Azza wa Jall në atë dit që duaja e pejgamberve të Allahut do tjetë Allahumme sellim sellim o Zot na shpëto o Zot na shpëto në këtë dit madhe ku gjithë njerëzimi janë para Allahut Azza wa Jall do të vjen një zot prej Allahut i cili ju flet njerëzve dhe ju thot Ejna al-mutahabun bi jalalil yawm ku janë ata të cilët janë dashur për hirtimin në dunja ku janë sot udhilluhum fi dhilli jaume la dhille illa dhilli që ti strehoj në hijen time në hijen e arshit të Allahut në adit që nuk ka hije tjetër gjithashtu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sabatun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu shtat grupet njerëzve do të jenë në hijen e Allahut në ditë që s'ka hije tjetër pos asaj hije në mesin e tyre wa rajulani tahabba fi llahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi dhe dy njerëz të cilët e kanë dash njëri tjetrin vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall janë bashku për hir të Allahut dhe janë ndajt me dashurinë e tyre për hir të Allahut gjithashtu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam niset një njeri për në një vend tjetër dhe duke shku rrugës Allahu Azza wa Jall e qon një melek në form të njeriut i cili i thot o ti filan ejna turid por ku je nis ku po do me shku jam duke shku te filani te një vlla te cilin e dua per hir te Allahu thot a mos ke ndonjë interes tjetër nëpërmjet ti a mos don të arrish ndonjë të mirë nga ai thot jo ja nuk kam asgjë vetëm per hir te Allahu thot përgëzoj prej Allahut Azza wa Jall se ashtu si e don ti filanin ashtu ti don Allahu Azza wa Jall dhe pas kësaj pasi që Allahu Azza wa Jall i do këta njerëz pasi që Allahu Azza wa Jall i ngrit këta njerëz pasi që Allahu Azza wa Jall u amunson ti në hije këta njerëz në dit që s'ka hije tjetër shtrohet pytja a jemi ne prej tyre a jemi ne prej atyre të cilët e duam njëri tjetrin vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall a duam ne njëri tjetrin ndoshta pse dikush na pëlqen në pamje pse dikush na pëlqen tipi i tij pse dikant e kam afër në lagje pse dikush ma ka kryer një punë dikur ma herë pse me dikant kam shumë muhabet por çka e dojmë ne njëri tjetrin a duam sinqerisht vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall nëse duam njëri tjetrin vetëm për hir të Allahut një vllazëri e cila është e pastër e kulluar ajo vllazëri ka shenja me cila dallohemi ne sa jemi të sinqert dhe sa e duam njëri tjetrin për Allah ajo vllazëri ka shenja në mesin e tyre duaja për vllahun tënd kur ai nuk është prezant kur vllahut nuk është prezant dhe ti je në shtëpinë tënde në mesin e natës dhe i ngrit duart dhe lut Allahun Azza wa Jall për veten tënde dhe për vllahun tënd tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur njeriu e lut Allahun Azza wa Jall për vllahun e tij duke mos qenë ai prezant një melek mbi kokën e tij bën dua dhe thot Welleke bimit
edhe ti gjithashtu, edhe ti njësoj. Andaj thot Imam Nawawi, rahimullah, selefi në shumë raste kure kanë dash një gjë për veten e tyre, kanë bo dua për vlezrit e tyre, nga se duaja e me lajke vash ma për që të pranohet, se vet duaja e tyre. Subhanallah. A lusim ne Allahun Azza wa Jall për njëri tjetrin? Kur është duaja e fundit që unë e kam bo për ti? Kur është duaja e fundit që ti e ke bo për mua? Kur është duaja e fundit që ne e kemi bo për njëri tjetrin? Vllazëri e sinqert, vllazëri e pastër, vllazëri vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Kur jemi lut për njëri tjetrin, thot Jahja ibn Muad, bisel eh, sa vllai keq është ai, i cili ka nevojë që në shumë raste t'ia kujtosh, mos më haron dua, ban dua për mua, vllau i mirë, nuk ki nevojë mi thon ban dua për mua. Pse? Se ai ty t'kon listën e duave kur ban dua për veten e ti. Abu Darda radiallahu anhu në listën e ti kishte 70 vet që kur ban të dua për veten, ban të dua për të parin, edhe për dytin, edhe për tretin, e kështu me radhë. Sa vlezër ne i kemi në listën ton që e lusim Allahun për ta? A jam unë në listën të ande? A jeti në listën time? A kemi ne dikant? Apo në shumë raste i harrojmë tjerët dhe elusim Allahun Azza wa Jall për veten, për prind, për bashorten, për fëmijë, ama vlezrit, vlezrit se cili për veten. Imam Shafiu rahimullah dhe Imam Ahmedi rahimullah, mësuesi edhe nxënësi, Abdullahu i bani pyetje Imam Ahmedit, o baba im, kush ka qenë Imam Shafiu që ka shumë ban dua për te? Kush ka qenë kë Imam Shafiu që ti nuk kalon asnjë ditë për vetë se ti e lutë Allahun Azza wa Jall për te? Thot Imam Ahmedi, kam bo dua vazhdimisht, sa që edhe në sejgjde kam bo dua për Imam Shafiu, edhe në namaz kam bo dua për Imam Shafiu. Rabbana ghfirli wali walideja wali Muhammad bin Idris al-Shafi'i, o Zot mi fal mua gjunahet, edhe prindve të mi, edhe Imam Shafiu. Subhanallah. Gjithë këtë dua, kush ka qenë Imam Shafiu? Tha Imam Shafiu ka qenë si kur djeli për dunjan. A ka ndo një zavëncim? A zavëncohë djeli me diçka? Kështu ka qenë Imam Shafiu për njerëzimin, duaja për vëllon ton. Pastaj gjërat leta të cilat na imson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po ne ndoshta jemi të mangët në këto gjëra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu." Nuk do të hini në xhennet deri të besoni. "Wala tu'minu hatta tahabbu." Dhe nuk do të besoni deri sa ta doni njëri tjetrin. "Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum." A doni t'ju të regoj një gjë që nëse e praktikoni do të duheni për Allah? Than poja Rasul Allah, tha efshu selam e bejnekum, jep një selam njëri tjetrit sa ma shumë. Kudo që e takon vllahun tan, jep i selam, dhe selami si pas sunetit dhe pamja si pas sunetit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, mos e nënçmoni asnjë gjë e cila është e mirë, qoftë ajo edhe e vogël. Walau an talqa akhaka bi wajhin talib, qoftë edhe kur ta takosh vllahun tan me fytyrë të hapur, me buzëqeshje. Çka do të thon selami? Pa që Allahu qoftë mbi ju. Po a thuhet kjo fjalë me vrajësi dhe ashpërsi? Kjo fjalë nuk thuhet për vetë se me buzqeshje. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tahaddu tahabbu, një gjë e lehtë e cila ndoshta mungon gjithashtu në mesin tonë.
japni dhurat njëri tjetrit, Allahu tu ashton dashurin në mesin tuaj. Japi dhurat vllau tant. Dhe nëse unë i baj pyetjeve të vetes, kur ja kam dhënë vllau tim një dhurat, dikush mund të thotë po, ama nuk kemi vëna, nuk kemi, se edhe unë e kisha dhënë. Joja nuk thot askush ti me i dhënë një banesë, apo një automjet, apo një telefon të shtrejt, apo, jo. Qoft edhe një dhurat e vogël, një misk, kur ja ke dhënë vllau tant. Një mishat, kur ja ke dhënë vllau tant. Një libër të vogël, kur ja ke dhënë vllau tant. Një dhurat vogël, e cila e shton dashurin me garancë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jepi dhurat vllau tant, nëse jo deri sot, prej sot. Qoft edhe një euro, jepi një dhurat me cilën i kujton se une kam vlezër që i dua për hirë të Allahut Azza wa Jall. E pastaj vlezëria e cila ka mundësi tjetë për nevojat e dunjas dhe për kalimet e qefeve është shumë e lehtë. Vlezër për me pi kafe ka se cili. Vlezër për me kalu qefe ka se cili. Vlezër për nuhtim dhe për në një gjatë dunjas ka se cili. Vlezëria e vërtet është kur ne jemi krahë i njëri tjetër. Kur unë kam nevoj, ti e afër, kur ti ki nevoj, unë e jam afër. Kjo është vëllazëria e sinqerë. Nëse ne bëm dua për vllahun tonë, nëse ne i japim selam vllahut tonë, nëse ne i japim dhurat vllahut tonë, nëse ne e ndihmojmë vllahun tonë, e pastaj këtë dashuri të madhe dhe këtë vëllazëri të madhe e kuptuan të parë tanë dhe i dhanë rëndësishëm, i dhanë rëndësit madhe, deri në atë shkallë, jo me ndihmu vllahun që sot me e kry një punë, jo deri në këtë shkallë, në atë shkallë e cila nuk paramendohë, kur banorët e Mekkes, besimtarët, u shpërngullën Medine. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vëllazëroi muhaxhirët dhe ensarët, dhe në mesin e tyre ishte një nga muhaxhirët i cili quhet Abdurrahman ibn Aufi, dhe një nga ensarët i cili quhet Saad ibn Rabia. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këta dy njerëz i bashkoi dhe i bani vëllezër. Në këtë moment Saad ibn Rabia tha: "O Abdurrahman, prej sot ti e vllau im, krejt këtë pasuri që e sheh do të ndajnë dy pjesë, gjysmën ti, gjysmën une. Shtëpin do të ndajnë në dy pjesë, njënën pjesë ti, njënën une. Dhe unë i kam dy gra, që cilën do ti do të shkurorzoj, mere njënën ti, njënën une." Dhe kjo ishë maheret para se ndalot një gjatë ti. Gjdo gja do të ndajnë në dy pjesë, subhanallah. Ne sot e kemi problem edhe me vllahun në shtëpi për t'i ndajë gjërat bashkë ashtu pastër në dy pjesë. Mos flasim për vëllezrit që i kemi shumë me i ndajë gjërat në dy pjesë. Kështu kanë qenë të parët tanë. Kështu kanë qenë ata të cilët ne mundohemi të ecim në rrugën e tyre. Një ditë prej ditëve, Ebu Idris el-Khaulan, një nga tabiinët e mdhej, thot unisa për në Sham, unisa për në Damask, dhe kur arrita atje, e pash një njeri i cili qëndron të ullur, tjerët i shkonin për erë dhe i banin pytje. Dhe e pash që kjo është një njeri i daluar, në mesin e tyre thash, kush është ai njeri? Më than, kjo është Muadh ibn Jebeli, radiallahu anhu, Muadhi, i cili është i dashur në zemrat e muslimanve. Për çfarë arsye? Se ky ka qenë i dashur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ju kujtohet rasti kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kapi për dorë Muadhin dhe pastaj u drejtu atij dhe tha: "O Muadh, wallahi inni la uhibbuk." O Muadh, pasha Allahun, un dua ti. Subhanallah. Jo Muadhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhi. Dhe kjo është për atyre që e shton dashurinë.
pasha Allahun unë dua ti. Muadhi radiallahu anhu tha, ja Rasulallah, pasha Allahun edhe unë dua ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, të këshilloj o Muadh, që pas çdo namazi ta bash një dhikr, ta bash një dua duke thonë, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. O Zot ndihmon, të falenderoj ty, të bëj dhikr ty dhe të bëj ibadetin sa më të mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dashti Muadhin. Dhe Muadhi është i dashuri ton, por atë është edhe i dashuri jon. Ebu Idrisi kur e pa Muadhin radiallahu anhu, e lan mesin e njerëzve, mirë po ditën e nesërme, thot dola herët, kur s'ka njerëz, ta takoj Muadhin. Dhe dola në gjami herët, kur hinë në gjami, Muadhi kishte dalë para meje, kishte dalë edhe ma herët në gjami. Atëherë thot prita, kur e përfundoj namazin shkova, ju afrova para ti dhe thash, o Muadh, pasha Allahun unë dua ti. Tha Muadhi, pash Allahun, thash pasha Allah. Tha pash Allahun, thash pasha Allah. Tha për herën e tretë, pash Allahun, tim dën mua për Allah. Thash pasha Allahun pa. Tha emshir, gëzoju, për gëzohu, se unë e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, se Allahu azza wa jall ka thonë, wajabat mahabbati lil mutahabbin fiyya. Ja kam bë obligim vetvetes, ti dua ata që duhen për hir të Allahut azza wa jall. Andaj parët tanë e ditën dhe e kuptuan që kjo nuk është një fjalë goje. Kjo nuk është një fjalë e cila del me majët gjuhës, unë dua ti për Allah. Dhe ka mundësi para dreke e donë për Allah, para i kindije e uren për Allah. Ndoshta sot e donë për Allah, veç me bo në ja prish pak, rotullohet me njëherë. Dashuria për Allah, për cilën tha Enes ibn Malik, tha nëse njeri u ban ibadet në qabe, 70 vite dhe nuk i don vëllezrit e tij për hir të Allahut dhe i don tjerët jo për hir të Allahut, pikpyetje sa do t'i ban dobi ky ibadet. Ndërsa Abdullah ibn Omeri tha, nëse agjeroj çdo ditë dhe fali namaz çdo natë dhe e jap gjithë pasurinë time për Allah, mirë por nuk i duat mirë dhe i duat këqit, nuk shpresoj që kë ibadet do të më ban dobi në ditën e gjykimit. Me e dash njëri tjetrin për Allah, me pas vëllit sinqer, kjo është ibadet iman dhe Allahut Azza wa Jall. Dhe përveç sahabeve, dhe përveç tabiinve, dhe përveç muslimanve gjatë gjithë historis, një prej rasteve të kësaj kohë, i cili ka prek zemrën time dhe e prek zemrën e se cilit. Tregon një hoqë i Saudis, Sheikh Abbas Betawi, Rahimullah, i cili ka qenë për gjeks, për larjen e gjenazeve dhe për varosjen e tyre dhe për kujdesin e tyre në një vend shumë të madhë në Arabin Saudite. Dhe në mes tjerash, në mesin e shumë rasteve, të regon një prej ngjarjeve më të çuditshme. Thot, një ditë prej ditëve, e sjellën një tri që ta lajmë gjenazën e ti, dhe e morëm atë, dhe e futëm që ta lajmë gjenazën. Mirë po, në mesin atyre të afërmve, ishte edhe një iri tjetër, i cili tha, dë gjithë që janë këtu prezent le dalin jashtë, vetëm hoxha edhe unë, dhe gjithë të pranuan edhe dolën jashtë, e mbylli derën dhe filloj që të qanë shumë. Ai qante, ndërsa unë u bëja gati që të lëj gjenazën, deri sa pas një kohë i thash, o ti filan, nëse edhe ti vazhdon kështu, edhe ti ki medal jashtë. Thot, jo,
Unë jam i afërmi këti. Thot, shka e ki ti këte? A e ki vla? Thot, jo, nuk e kam vla. Po unë jam ma shumë se vla. Unë jam për te ma shumë se baba dhe nana. Ma shumë se bashortja dhe fmin. Thot, kur e pash në gjendje, e lash le të qëndron. Pastaj vaji i ti vazhdoj. Qajti shumë, deri sa i bana pytje. Qka është puna jote? Qfar lidhje ke pas ti me këte, por qfar arsye po qanë ka qëmë? Tha do të tregoj inshallah, këtë vla të cilin jemi duke e lajt, e kam pas vla për hirë të Allahut, kemi qenë bashkë në shkollë filore, kemi qenë bashkë në shkollë të mesme, kemi qenë bashkë në fakultet, jemi martu bashkë dhe gratë tona kanë qenë motra, dhe kemi shku bashk në një pun dhe Allahu Azza wa Jall të dyve na ka dhon nga dy fmi një djalë dhe një vajz un një djalë dhe një vajz ky dhe jemi dasht shumë për hirtë Allahu Azza wa Jall sot jam ndajt për i ti e kam fështir ta përbaloj do të atëhere kuptova këtë vajnë dhe këto lotët e ti e lajtëm gjenazen e që finosëm dhe shkuam që të varosim ate në vareza tona të cilat janë me radhë dhe me numër dhe janë varezat shumëta nuk kalon as një namaz përvec se falet një gjenaze dhe varoset dikush dhe e marëm këtri që të varosim dhe e varosëm ate në varin numër 10 e varosëm ate dhe u këthim në përshtëpit tona ditën e nesërme, pas namazit drekës, më thonë njerëz, e kemi një gjenaze që duhet me lajë. Dhe së është problem, futen i mrejnda, e fusin mrejnda, dhe kur e shpalosi gjenazen, e shë që i vdekur i radhës, është ai vlau i cili qante për vlau në ti, ditën e djeshme. Subhanallah. Dhe të kuhabita me te. I bana pytje prindit ti dhe thash, qka u bo me këte, si ishte puna ti, për qfar arsije, qka ndodhi? Dhe të është këthyn shtëpi, ka ra që të pushon pak, dhe ka thonë do të ngritem, do të bohem i gati, që t'i presim njerë që do të vinë të shohin. Ka ra me pushu, dhe nuk është quma. Dhe të elajtëm gjenazen, e bom gati, dhe unisëm për te vareza. E cila nuk ndodhë që gjatë 24 orëve mos varoset askush e kemi marrë këtë vla që ta varosim vari 10 ishte vari vlau ti dje vari 11 ishte vari ti sot subhanallah qëfar dashurie qëfar vlazerie por hirtë Allahut azzawajal a duam ne njëri tjetrin vetëm për hirtë Allah nëse duam njëri tjetërin për hirtë Allah të zëvëgjel kjo është një prej ibadeteve të mdhaja ndë Allah të zëvëgjel me cilën fitëm kënasin Allahut në dunja me cilën fitëm shpërblimin Allahut në akhire me cilën mbrohemi nga sprova dhe vështirësia e madhe në ditën e gjykimi ndërsa për fund të gjithë kësaj, do të përmendi vetëm edhe një hadith i cili të regon qudin e shpërblimit të madhë të atyre që duhen për hirtë Allah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e gjykimit do të dalin disa njerëz, të cilët do të shëndrisin nga nuri, do të shëndrisin nga drita, do t'jen afër arshit të Allah të zëvëgjelë, nuk janë embia dhe nuk janë shuhada as nuk janë pejgamber e as nuk janë shahida mirë po edhe pejgambert edhe shahidat do t'i gjelozojnë ata edhe pejgambert edhe shahidat do t'i lakmojnë ata edhe pejgambert edhe shahidat do t'habiten me ta thanë sahabet kush janë këta ja Rasulallah në të rego kush janë këta ja Rasulallah tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këta
Këta janë ata të cilët duhen dunja për hir të Allahut, nuk kanë familje në mesin e tyre, nuk janë gjak në mesin e tyre dhe nuk ka pasuri në mesin e tyre. Nuk është vëllazërim vetëm i gjakut, nuk është vëllazërim për interes dunjaje, është vëllazërim i pastër vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Na lusim Allahun Azza wa Jall, Allah t'i vlazron zemra ton, Allah t'i bashkon zemra ton, Allah t'i dashuron zemra ton, Allah t'na ban për atyre që duhemi vetëm për hir të Allah, e t'bahemi për atyre që na dan Allah. Lusim Allah në zëvëgjel, Allah për shkak saj dashurie të na lehtëson ditën e gjykimit, të na fut në hije në ditë që nuk ka hije tjetër. Lusim Allah në zëvëgjel, Allah o Zawajal këtë mëgjlis të mbulon me rahmetin e ti dhe edhe njëher ashtu siç në ka bashkun këtë vend, Allahum gjennetin e ti të në bashkon, walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanuk Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ent, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah o shpërri këtë hoxën për këto këshila dhe këto fjarë të cilët me të vërtet besimtari duhet të duhet për hir të Allahut dhe i cekin disa vepra dhe punë të cilët janë të lehta që ne t'i praktikojmë. Mi po shpërblimi i madh të duhemi për Allah shumë më të Allahu subhanahu wa taala, dhe patyshim që ne deklaroj para juve të gjithëve dhe para Allahut që e du vetëm për hir të Allahut edhe hoxhën edhe juve të gjithëve të cilët jeni të pranishëm, dhe lutem Allahun që Allahut na fusë në hijen e tina në atë ditë që nuk ka hije përpos hijes Allahut subhanahu wa taala. Dini vëllezër se këto momente janë momente ku besimtari kënaqet duke i ndëgjuar fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, ne e mbarojmë këtë ders apo këtë tribunë me këtë fjalë të Hoxhës të cilat i tha, duke lutur Allahun e familjar, Allahun e madhërisëm që Allahu t'ju shpërblejë për durimin dhe sabrin dhe kohën që keni gjetë marrë deri këtu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.